Para ditën e kësaj të mërkure, këshilli bashkiak Durrës ka mbajtur një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rindin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim I cili mori dakordsin antarve pjesmarës. Konkretisht, u miratua rialokimi I fondeve të përfituara nga fondi I rindërtimit I buxhetit të shtetit të pashpenzuara në vitin 2021 që transferohen në vitin 2022. Mbledhja e sotme e Këshillit Bashkiak Durrës është zhvilluar nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, ndërsa media nuk ka pasur akses për ndjekjen e saj.